Ele uniforma ta ta civili janë largu nga këto. Të gjithë kanë larguar. Kjo fotografi në të cilën shihen uniformat e braktisura të ushtarëve serb u shkrep në stacionin policor në Trepçë me 19 qershor 1999. Okupuesit po largoheshin me rrobat civile pasi në Mitrovicë kishte nisur dislokimi i trupave të KFOR-it. Francezët po monitoronin largimin e serbëve dhe lëvizjet e UÇK-s. Gjatë zbatimit të detyrave, duhet të bashkëpunonin ngushtë me forcat e NATO-s dhe të ketë kujdes të veçantë të mos ketë konfrontime me forcat paqëruese. Urdhëri ishte i qartë. Lëvizja e UÇK-s duhej të ndodhte në drejtim të zonave ku kishin qëndruar serbët. Rëfimin special në Rubikon e solli ish komandanti i batalionit të 3 të brigadës 121 të UÇK-s Hasan Pretini. Na pyet se ku ka ende serb, thëm vëzhgustemi që është mëngjes, sa ditës tregojnë që ka ende ushtar forca serbe ka në Milenic. Një ditë kishte kaluar e dorëzimin duhet ta bënin edhe ushtarët e njësiteve të UÇK-s në Mitrovicë. Ne kemi vendim me ju qarmatos. Jo, të gjitha strukturat e kishin mirëpritur këtë. Kishte reagime nga radhët të ushtarëve është puna që është vështirë, lidhet në vjet jemi ato. Jo, absolutisht, ja, s'ku pasur në refuzim turnesë, ç'po është reagim tillë. Por vendimi nuk mund të vihej në diskutim pasi që eproret e brigadës 141 ishin marrë nga KFOR-i francez. Megjithatë, Preteni kishte kërkuar proces verbal për dorëzimin. Non Kalashnikova, gjithë ky armatimi që ju ka dorëzuar. Nga ky moment, ish ushtarët e UÇK-s do të mund të ju ktheheshin familjeve të tyre. Misioni juaj përfundoi. Ju lutëm mos na pengoni. Nuk ka lëviz i komandanti i KFOR-it francez. Me rënd dhe kishin përjetuar okupuesit të cilët duke u larguar, kishin lënë këtë mbishkrim në stacionin policor në Trepçë. Edhe shkruan që dhe në kur s'kemi ditë me majtë pushtet, ne do t'jemi shërptor të mirë. Kur s'kemi ditur të severisim, do t'jemi shërptor të mirë.